Regjisorin dhe shkrimtarin e mirë njohur dursak Gjergj Vlashi e gjejmë duke punuar, edhe në një ditë të shënuar për të, siç është 87 vjetori I lindjes. Gjergji është një njeri që pjesën më të madhe të jetës së tij ja ka kushtuar skenës dhe letërsisë. Mbi 30 vite jetë në skenë dhe mbi 17 libra të shkruar e të përkthyer prej tij. Ai ka marrë titujin deri e medalje të ndryshme. Gjergji thotë se ndjehet I realizuar tashmë në jetën e tij për synimet që I ka dhënë vetes, duke filluar që nga familja, arritjet në skenë me estradën, krijimtaria e bollshme letrare artistike që ka sjell për lexuesit e shumtë të tjerë. Realizimet në varet se qa pikë synimi është ke pas njëtë. Unë besoj që jam I knajun sepse kom realizu pjesën tërmoset të tyre, që lidhet me fëmijët, që lidhet me grun, që lidhet me familjen time, natyrisht edhe me krijimtarinë që unë jam përpjekur ta maj gjallë, që në fillim edhe deri sot e kësaj dite, edhe do të vazhdoj sa të shkoj. Jeni shuar si regjisor I teatrit të stradës në Durrës. Po, 30 vjet. Po. Si ka qenë karriera juaj dhe cili është ai moment më spikant që ju kujtoni sot gjatë kësaj pune? Tësim, me thënë drejtën, ma shë vështirë dhe më të gjenjë që do pikat të pajqyshu kulmore që shë theti Mark, po. Humori ka një vend që Biblia thotë që e vërteta do ju bëjtë lirë, e vërteta do ju bëjtë lirë. Nështë në asin tim për bëj një loj për shkëmbëj për them që humori do ju bëjt lirë, sepse humori në fakt është pjesë e jetës njëriut, edhe ka pas vështërsina goxhat mëdhaja në të kalumen, po edhe sot ka vështërsina në kuptimin e të thush një fjallë të re, një fjallë interesante, një fjallë të ndimosh për aktualitetin për njerëzit, për lirin, për demokracinë e kështu më radhë. Me momentet më spikato në kanë qenë se unë kom punu me aktor shumë të mirë. Në Durrës, po kom punu dhe me aktor shumë të mirë në Shqipëri. Tu fillu që nga Skënder Sallaku, Tano Banushi, Fadil Hasa, këtu Spiro Strati, po përmend disa nga emrët, po ka plot emrët të tjera, ishe stari e kështu më radhë, me cilët kom punu. Edhe Arti I skenës nuk është art individual, është një art kolektiv, domthonë, ku ti si regjisor shkëmbehen eksperiencën tënde, por ndihmuar edhe nga artistat shkruar të skenës. Zora kom me thonë cili ka qenë momentet më spikatore, po jemi përpjekur të bëjmë një estradë që kishte këmbën në tokë dhe që kishte një karakter komtar dhe lokal një kosisht, dhe më për të shërbërë publikut. Nga ka majtë publiku, nga ka nekë publiku dhe kjo ka qenë vlerësimi maj malë që kemi pas. Pas darjes në pension, ju e një malë gjërësisht të me krim të I letrare. Po, e për të edhesh. Sa vepra keni nëzirë dhe I tashit dhe qëfar keni ndorë kote fundet? Të shi me thënë të rritën, sasia ti e di që nartë nuk është gjëtë vendimtare, nartë është vendimtare cilësia, jo sasia. Me gjithë dhe, unë kam një 17 libra original, përveç disa librave me përkthime, të fillu nga Kafka, Bucati e autor tjere. Përfundimisht, tani kam një roman me temë kosovare, të cilën e kam quajtur për botim të shpia botuse Buzuku në Prishtinë. Unë me të shpi botuse kam botu dhe një libër tjetër për para që kishte titullin Ultimi yt mbyllet me klithva, si mas një poezie e të alipodrimjes. Edhe kom të ku këte romanin e ri që quhet Vika, emni I personajit. Rreth jetës regjisorit Gjergj Vlashi shprehet plot emocion edhe aktori humorist Roland Koça, një nga më të rinjt e brezit skenik të periudhës, kur regjisori e stradës së Durrësit ishte pikërisht Gjergji. Jam shumë I lumtur dhe shumë I gëzuar që sot në 87 vjetorin, profesorit tim të lumtur, I uroj dhe 100 vite të tjera. E meriton të jetoj sa më gjatë që është, sepse në qofë se ati në odhë diqka, humbet letërsia, humbet arti, humbet regjia. Edhe në vitin e 87 të jetës e ti, Gjergj Vlashi ndjehet plot vitalitet e me pikësënime të reja në krijimtarinë letrare. Një kurajo kjo për të vlerësuar.